Në përfundim të mandatit si ambasador e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Yuri Kim është nderuar nga kryeministri Edi Rama me urdhrin e yllit të madh të mirënjohjes publike, shoqëruar me komentin analizues të misionit të saj në Shqipëri. Rama shkruan se Yuri Kim e mbylli misionin e saj në Shqipëri dhe ajo qëndroi njësoj si të gjithë ambasadorët e tjerë, po qëndrimi i saj zgjati më shumë se sa i të tërë të tjerëve bashkë. Sipas Ramës, kjo sepse ndryshe nga gjithë të tjerët, ajo nuk ndenjë një ditë pa u shfaqur, sa ekran më ekran dhe vrentur edhe kur buzëqeshte, sa në Instagram e qeshur dhe kur pejsazhet nga Shqipëria ishin të vranta, e sa përmes cicërimave ku ëmbëlsisht serioze e ku seriozisht të hidhura, shkruan Rama. Nga frëngjia e Twitterit, sa në rrugët e jetës politike në Tiranë, ku me dylbie me pushë në stërvitjet ushtarake, ku me shpat në brez në mbledhjet e organeve të drejtësisë, ku me lot në sy për viktimat e armiku të padukshëm, ku me helm në gjuhë për armiqtë e reformës në drejtësi, e ku me llokume e raki në Komisionin Multipartizan të Reformës Zgjedhore. Herë si kalorëse e të gjithë pushtetshmit, herë si hije e pushtetit dhe herë si babysitter e kundërshtarëve të pushtetit. Edhe falënderuese për miqësinë mes popujve, edhe inkurajuese për arritjet e popullit, kërcënuese për të gjithë të zgjedhurit nga populli. Nga një herë e bezdisur për akuzave se po mbështet qeverinë, ndonjëherë e nervozuar për pretendimeve se po mbështet opozitën, shpeshherë e gëzuar me pakënaqësinë të dyja palëve. Por asnjëherë në një vend, shkruan Rama, sa në majat e maleve dhe në brigjet e deteve, për të dhënë mesazhe të mirëkuptuara. Sa në mes të burrave me kostum për të nënkuptuar se kostumi s'të bën me domë ose burr, sa në këmbë mes fëmijëve në tropoj për të nënvizuar se Amerika s'të një për burr, e sa e ulur mes plakave në dhërmi për të nëntreguar se asnjë burr nuk është i domosdoshëm, shkruan Rama. Yuri Kim u largua duke lënë pas në pamje të parë miq e armiq që e deshën apo e urryen, ndërkohë që më pranë të vërtetës është fakti se askush nuk e deshi pa e urryer asnjëherë dhe asnjë nuk e urreu pa e dashur qoftë edhe një herë. Në radhën e tërë atyre që deri më sot janë ulur në zyrën e ambasadorit amerikan në Shqipëri, ajo ishte më amerikanja mes shqiptarëve dhe më shqiptarja mes amerikanëve. Kush më shumë e kush më pak, ambasadorët e superfuqisë në vendin tonë ka rënë në kurtin e ëmbëlsisë admiruese të Shqipërisë, ku Amerika shikohet si arusha e madhe në qiell dhe një ambasador amerikan trajtohet kudo ku shkon si mik i rënë nga qielli. E përjedhoi fatale bie brenda dhe ndihet Zot në tokë, i cili duhet jetojë dhe veprojë në emër të popullit shqiptar. Të bëhet jo vetëm zëdhënës i halleve të tij, por dhe luftëtari që për llogaritë të tij përleshet me padrejtësitë, fishkullon të pushtetshmit, godet të paudhët, poshtron të padrejshmit, një lloj gjykatësi suprem i cili merr frymë me detyrimin moral karshi njerëzve të thjeshtë që kontestojnë deri dhe vetë vendimet e gjykatave. Rama vjen dhe shkruan se e tmerrshme në dukje, por jo dhe aq në fakt. Sepse për ta vlerësuar si duhet rolin ambasadorëve amerikan dhe posaçërisht ambasadores që me protagonizmin e saj të veçantë na doli dhe në ëndër dhe më shtyu të shkruaj, edhe këto radhë duhet të bërë pyetja. A do të ishte më mirë sikur të mos ishin fare, sikur në vend se të zhytej me kokë në vorbullën e jetës politike dhe institucionale të vendit, Yuri Kim të qëndronte si sfinks mbi kodrën e butë rrugës Elbasanit? Unë them jo, shkruan Rama, pa diskutim jo, përkundrazi. Por ky do të ishte një shkrim i gjatë për cilin këtu nuk është asfare vendi. Në përfundim të misionit, Rama thotë se ja dorëzoi ambasadores Yuri Kim yllin e madh të mirënjohjes publike, për sa shumë e deshi Shqipërinë, sa shumë u përpoq për të ndihmuar që Shqipëria në ikje të saj të bëhej një vend më i mirë, se sa ai që ishte kur ajo erdhi dhe mbi të gjitha për bindjen time, shkruan kryeministri, se kjo lloj Amerike, me duart e futura në organizimin e jetës sonë institucionale, kanë qënë tërë këto vitet në gjitjes mundimshme nga honizi i ferit komunist në të përpjetën drejt dritës e demokracis, një keqe aqe domosdoshme, sa vetë forca që i ka dhenë Shqipëris dhe kombit shqiptar në çdo drejtim, e pa dyshim dhe sa fuqia që i ka dhenë drejtsis në Shqipëri për të luftuar, më në fund me të këqiat që deri djenë gjanin të përjetëshme, dhe pa Amerikën në kra do të mbeteshin për jetë të tila. Prandaj njësoj si këta reshta mbase diplomatikisht skandaloz, por ja që e vërteta sërë gjithë një dot diplomatike dhe kur duhet thënë pa tjetër, mirënjohja falenderimi për ambasadorin Yuri Kim janë të ndjerë sinqerisht e të menduar krejt lirisht, teksa avionin nga Brukseli po ullet në Tiranë ku një tjetër ambasador pritet të bjerë së shpeti në kurthin e ëmbël të Shqipërisë. Kryeministri e mbyll komentin për Yuri Kim me fjalët: "Faleminderit për gjithçka, dashur Yuri. Bekime për ty dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës."